urojmë të gjithëve dashurmiq, ja ku shihemi me personalen dhe këtë ditë, këtë natë, këtë mbrëmje me një ftuar shumë special, është kompozitori dhe instrumentisti mjaft simpatik Fatos Qerimaj. Mirëmbrëma Fatos, mirë se erdhe në studio. Mirëmbrëma. Në fakt do doja që intervistën së bashku ta nisnim me këtë album, me fotografi dhe CD që u mbaj në dorë, pasi këtu është edhe e gjithë familja shumë e dashur për publikun shqiptar Qerimaj. Është një album që është në formën e një katalogu, menduam që të ketë pak pjesë nga historia e secilit antar të këtij formacioni. Edhe është një album i cili është punuar prej vitesh në fakt. Janë disa kaba për violin të babait, edhe disa muzikë e cila ka të bëjë me muzikën tonë tradicionale shqiptare. I gjithë pothuajse albumi përmban këto materiale. Ajo që vlen të krenohemi në atë album është kabaja e babait, e cila është luetur dhe nga orkestra metropolitani i Pragës. Pra është një bashkëpunim midis babait dhe Orkestrës Metropolitan të Pragës, është një sonoritet shumë i bukur, ku muzika jonë tradicionale shpaloset në një formë shumë kvalitet. Flasim për babajin, flasim për të madhin e tem Qerimaj. Sigurisht. Dhe është shpaloset një kualitet dhe një cilësi ndryshe e muzikës tonë tradicionale. Fatos, për post këti albumi, dhe si dije, sigurisht që ju keni patur edhe shumë ture jashtë kufive. Si është interpretosh dhe të luash në familjen tënde dhe në një orkestër shumë të madhe dhe të huaj? Në fakt, ky album vjen direkt në mbas një turneo që kemi bërë në Francë, ku patëm një interes të jashtëzakonshëm nga kritika franceze, cila na vlerësoi dhe me kupën e festivalit atje. Dhe kjo ishte shumë rëndësishme, sepse atëherë ne u impenjuam për ta bërë sa më mirë këtë album, për të ruajtur dhe dokumentuar ato materiale të cilat janë kreacionet tona. Edhe për të përfaqësuar sa më mirë, sigurisht edhe jashtë kufive. Po. Pas kësaj kemi pasur dhe aktivitetet tjera, si në Gjermani, në Greqi. Dhe kemi pasur aktivitet. Albumi të hapë gjithmonë dritare të reja. Sigurisht kur flitet për një album të tillë, për një familje të tillë, për instrumentist të tillë, por në fakt Fatos, ti në fillim ke zgjedhur violinën si instrument të parë. Ç'të bëri më pas të kalojë te klarineta? Violina ishte sigurisht ishte e bukur, trajtohej si një lodër në familjen tonë. Dhe vazhdon trajtohet e tillë. Por impenjimi për të bërë një violinist ishte shumë i madhë. Kërkon një sakrifit shumë erë më të madhe një violinist. Unë nuk ja dole dotë. Nuk ja dole dotë ndryshova instrumentat, e rethasht nuk bëjmë dotë violinist. Dhe fillova klarinetën. Klarinetën fillova në një moshë kur isha i pjekur në i farë mënyre për të studiuar. Dhe i kushtova një vëmendje të veçantë, klarineta nuk është aq e vështirë sa violina. Dhe për 4-5 vjet arrita një nivel shumë të mirë interpretues në klarinet. Dhe pastaj vazhdova studimet në universitet. Flasim vitet 80? Po, vitin 82 jam diplomuar. Si ishte për një të ri të asaj periudhe, që të mbaron të Akademinë e Arteve, pasi në atë kohë quaj ende Akademia e Arteve, dhe të dinte edhe një instrument ndërkohë. Çfarë ke bërë pas studimeve? Me çfarë je marrë? Unë edhe gjatë studimeve u mora me kompozicionin, si një nga pikat e mia më të rëndësishme të karierës, dhe krahas klarinetës të dyja më kanë ndjekur gjithë kohës. Dhe me thënë edhe pas Akademisë Arteve, pasi... Studimi nuk më baron kur. Sigurisht. Ka i vazhdojnë të kohës edhe... Sigurisht kam marrë dhe edhe një dekë tjetër e cila është po aqë e rëndësishme për mua, që është dirigjimi.
Edhe aty është një kontribut tjetër dhe një mësim tjetër, një studim tjetër që vazhdoj të ulumtoj për për të arritur dhe për të thënë ato çfarë kam studiuar, çfarë kam asimiluar në këtë jetë. Nga pikpamja artistike gjithmonë. Ndërkohë, le të flasim pak edhe për faktin që tashmë prej shumë e shumë vitesh ju jeni edhe pedagog. Pra nxirrni dhe breza të ri. Si jeshi në interesin e të rive sot? Sa dëshirë kanë të rendin drejt instrumentave? A kanë të ardhme? Studentët i kam të mirë, i kam pasionant, akoma nuk janë vyshkur nga kjo. Janë studentë të cilët e duan artin, duan të jenë pjesë e artit, e skenës. Mundohem të jap atë që është më e rëndësishme, frymëzimin. Që ata të ndjenë të frymëzuar në klasë. Mësimi është gjithmonë në një gjë e rëndësishme për ata dhe për mua për të avancuar mendimin, trurin, për të avancuar dijet. Sepse mund të bish instrumentit, por është shumë e rëndësishme të kesh një tru të mençur, e i cili menaxhon të gjithë aftësitë dhe talentin tënd. Dhe këtë e ka një këtë mundohemi ta konsumojmë në klasë me studentët. Dhe studentët tani klima sigurisht nuk është shumë e mirë, nuk është në favorin e tyre, por ata me sakrificë e kërkojnë jo vetëm këtu në Shqipëri, por e kërkojnë jashtë. Disa studentë të mi janë edhe jashtë. Vazhdojnë jashtë specializime, vazhdojnë jashtë edhe punë. Pse flasë që nuk ka një klim të mirë, për arsye sepse muzika klasike këtu, ajo që farëmsojmë neve në auditorin tonë, është pak e ndjekur nga publiku, ka ndryshuar raporti, ka ndryshuar, është kohë tjetër, duhet muzika alternative. Kështu që jemi detyruar të fillojmë të mësojmë dhe e një mënyrë tjetër, përveç veprave klasike, duhet të mësojmë dhe muzikën jazz, dhe muzikën alternative tjetër, qoftë dhe pop, në të gjitha çfarë ka muzikën kontemporane, që është shumë e rëndësishme, muzika bashkohore. Do të thënë, tani larmia e zhanreve dhe rrymave artistike në klasë është shumë e rëndësishme për të aplikuar dhe për të ndjerë më të fortë studentët kur dalin në treg, po them në atë shprehje e rëndom që përdoret shpesh. Mirë, jam kurioze Fatos të din, familjen tuaj sigurisht luhet vetëm muzikë. A keni patur ndonjë problem me komshit? Me komshit nuk kemi probleme. Se ka gjithmonë sa komshim i stresh. Po më kujtohet një rast shumë interesant, kur djali kishte provimin dhe studionte, po ishte ora 12 i natës. Dhe, po djali ishte i vogël, mund t'ishte klasë 3, klasë 4, diçka e tillë. Dhe bie dera, bom. Dhe del gruaja dhe hap dera. Dhe ishte njëri nga komshin, po jo nga komshit të pallatit tonë, nga komshit të pallatit për babë. Si nga që pallatet që vafër me njërë atje. Dhe i thotë, po tani e gjeti, do më thënë, tani do flejmë. A groja shikon kështu dhe të luë, shqyqyrë që po studion vyrë. Pikërnisht. Ta lemë të studion. Madje në të rast, komshit duhet tjenë, a mund të mos pushoni. Ndërko, do doja pak të ktheheshim në kohën, diskutuam pak për ju si pedagog, po tashmë në kohën që ju keni patur pedagog të madhin Qezadeja. Si ka ndikuar ai tek ju? Profesor Qezadeja sigurisht është në memorien time gjithkohës. Mbetet një pedagog me një potencial të jashtëzakonshëm, qoftë spiritual për mua, po qoftë edhe mental, për arsye sepse
punoi me mua në një mënyrë krejtësisht të veçantë dhe serioze, ku më tregoi goxha gjëra të cilat më vlejtën dhe rezultuan të suksesshme. Profesor Cescu është një nga kompozitorët tanë më të mëdhenjë, do thonë, më paraprirë si muzikës tonë serioze. Dhe unë pata fatin që gjatë kohës së studimeve në universitet, në Institutin e Lartë të Arteve në atë kohë, ta kisha udhëheqësin tim profesionistin e mendimit dhe të ardhmes në cilën unë do të vazhdoj një rrugën time. Kjo është një nga përgjegjësitë që mora në atë kohë për të qenë një kompozitor me kujdesin për të prodhuar dhe krijuar muzikë tradicionale tonën, por dhe me intentet të mirë kombëtar, dhe të gjitha veprat të kishim këtë gjendje të bukur që populli jonë ka trashëguar me kohë. Muzikën tradicionale, do thonja intonacionet, kam parasysh të gjitha ritmet tona, harmoninë tonë, ngjyrat e bukura, dinamikën, janë një kompleks i tërë gjërash që të vinë mendje kur do të shpresh një muzikë të bukur. Nëse Fatos do të flasim pak për vitin që lam pas, vitin 2018, ku vlen për të përmendur edhe një projekt shumë interesant juaj, ka qenë një konkurs nga Ministria e Kulturës për një kompozim të një baleti ku juria ka qenë ndërkombëtare, ka qenë gjë shumë e rëndësishme, ka qenë një çmim. Na thuaj diçka më shumë për këtë projekt. Po, projekti tashmë i baletit, i cili ka një libret nga Petri Truka, Eo Skënderbejane, u iniciua pikërisht nga sfida që Ministra Kumbaro i tha artistëve dhe kompozitorëve shqiptarë që urdhëroni. Ishte afërsisht 9 muaj kohë për të kompozuar vepra të gjinive të mëdha, ku kemi një deficit madh. Nuk kemi vepra tilla, siç është baleti, opera dhe muzikali. Dhe të gjithë kompozitorët, secili sipas mendimeve të tyre dhe aftësive të sigurisht, menduan që të jenë pjesë ose jo e këti aktiviteti. Ministria e Kulturës ishte e qartë kur shprehu këtë pjesëmarrje, ose këtë angazhim të saj bashkë me ekipin e saj profesionist për të ta çuar deri në fund këtë. Unë e mora seriozisht një ftesë të tillë dhe kompozova një muzikë për balet. Ishte një mbrëmje shumë e bukur, një mbrëmje festive, ku orkestra e teatrit operës ekzekutoi 3 vepra, të cilat ishin pjesë e fitimit të këtij konkursi, siç ishte opera e Vasotoles dhe baleti i tjetër i Zaganjorit. U prit jashtëzakonisht mirë, mora fjalë jashtëzakonisht mira nga të gjithë, qoftë edhe nga antarët e jurisë, ishin të emocionuar. Antarët e jurisë ishin pjesëmarrës nga vendet ndryshme? Po, ishin një dirigenti ishte spanjoll, kryetaria e juris ishte angleze, dhe ishte dhe Thomas Imaku, kompozitor i jonë që jeton në Angli. Pra të tre këta ishin jashtë kompleksitetit të artit shqiptar, do thonja. Por sigurisht që ky nuk ka qenë vetëm çmim i marrë nga ju, pasi numërohen edhe 4 të tjerë apo jo. Keni gjithsej 5 çmime? Apo më shumë? Jam e saktë? Po, nga kompozicioni kam afërsisht 5 çmime, të cilat janë me të vërtetë
të rëndësishme në karrierën time. Siç është çmimet janë kanë histori, nuk janë thjesht çmime. Kanë histori qoftë edhe sociale, edhe politike. Pra, një kompozitor është pjesë e një jete të rëndësishme që zhvillohet dhe në momente të caktuara përcakton, është pjesë e eventeve të rëndësishme socialo-politike që ndodhin. Çmimi i parë për shkakun që kam marrë ka qenë çmimi për koncertin për klarinet Fantazi, e cila u vlerësua me çmimin Tefta Tashko Koço. Ishte vepra më e mirë e vitit 90. Pa flasim në vitin 90 kur filluan ndryshimet këtu në Shqipëri. Dhe pastaj çmimi i parë po prap është çmimi tek festivali i parë. Ne shohim edhe pamje dhe fotot. I festivali i parë i muzikës kontemporane që zhvillohet në Shqipëri. Dhe ai është një çmim shumë i rëndësishëm. Pastaj kemi çmimin tjetër të Tej Vango të Orkestrës Simfonike të marrjes në Festivalin e Muzikës Kontemporane. Pra janë disa çmime që bëhen goxha apo që tregojnë një zhvillim dhe një avancim qoftë edhe të teknologjisë, të kompozicionit dhe të stileve të ndryshme që kanë ndodhur gjatë kësaj periudhe. Ne ndërkohë që do vazhdojmë intervistën së bashku Fatos, do të kemi mundësi të ndjekim edhe një video gjatë kohës ku ju jeni duke interpretuar në klarinet. Këtu jeni gjatë? Këtu, kjo është një video e cila e ka hedhur një studenti në YouTube dhe kam qenë në dasmën e tij. Pedagogu në dasmën e studentit duke luajtur me klarinet shumë mirë. Dhe në një moment mora klarinetin e tij dhe luajta këtë muzikë. Do jetë mbushjes shumë sigurisht. Shumë. Ishte shumë emocionale sepse muzika kabaja e cila është krenaria e çdo klarinetisti. Pavarësisht se dikush e luan më ndryshe, secili e luan sipas ndjesisë së tij. Por shumë bukur, unë ndjeva shumë i kënaqur që në një dasmë dhe një studenti tim u luajnja dhe unë me klarinet. Shumë bukur. Dhurat shumë e bukur për studentin tuaj kjo. Ndërkohë që le të flasim pak për flautin magjik, i cili ka zhvilluar edicionin e tij të 6. Jam kurioze të di që pse ky event zhvillohet gjithmonë në muajin maj. Është për shkak të klimës? Ka një lloj shpjegimi për këtë? Në fakt, maj është më i bukur si muaj dhe instrumentat vibrojnë më bukur. Dhe instrumentistët janë më të përgatitur, se kanë filluar, për shembull, studentët që kemi ne fillojnë në shtator, tetor, dhe në maj pothuaj se janë përgatitur me programet e tyre. Dhe maj është koncertet bëhen përpara provimeve të tyre. Do të thonë nëse në qershor janë provimet në maj, ata bëjnë koncertet, kanë aktivitetin, kanë praktikat artistike të tyre. Dhe festivali plus pastaj është një festival i cili ka të bëjë me muzikën klasike dhe me muzikën alternative, por që është më shumë për ambientet e sallave të mbrëmshme. Edhe kjo është një gjë që më bën që të jetë maj, fundi i majit, që bëj aktivitetin gjithmonë. Dhe ndërkohë që është bukur dhe pikniku, që bëjë një ditë piknik me Mozartin. E kemi bërë në Fark, shumë bukur për studentët dhe të rinjtë që nuk meren me muzikën, po duket sikur vinë për të parë Mozartin dhe për të bërë një piknik se ç'është Mozarti. Në fakt ata shohin liçenin e Farkës. Ata ndjejnë muzikën mozartiane dhe është një paraditë shumë e bukur. Një atmosferë shumë e këndshme. Shumë e këndshme me të rinjtë. Ëmir, duke qëndruar edhe pak tek sallat, Fatos, si jemi me sallat dhe me akustikën e duhur që duhet për një koncert
me flaut apo me instrumenta? Sala unë e kam thënë dhe disa vej vjen keq, disa vej vjen mirë, po akoma nuk kemi sala për koncertet e muzikës klasike, flas. Kemi sala të sajuar nga i Big Bang-e. Sala jonë për shumë në Akademinë e Arteve ka një akustikën më të mirë që kemi këtu në vënd, por akoma është e pa arreduar mirë, e pa... Ajo më tjetë dhe rediku e vetëmja kam përshtypë. Ajo është e vetëmja, po ka pësuar një rëmje tani dhe kërkon një investim shumë të madhë për të ribërë dhe njerë për të arë. Dhe për këta arsye është edhe largimi spektatorit, se spektatorit kërkon sala të bukra, sala që i japin një knajsi, një shije estetike të... për të ndjerë mirë kur të dëgjon një koncert, se koncerti pastaj është pjesa e dytë. Pjesa e parë është ambienti ku vjen, ku rin, ku shijon atmosferën e një koncerti, pastaj sepse koncertet janë përbëhen nga instrumentistët, dhe instrumentistët janë të ndryshëm, nuk janë të gjithë ekstra, ka dhe mesatar, ka dhe të nivellin dozë. Kështu që, kurse ambienti është një, ambienti duhet jetë shumë i mirë për gjithë. Mirë, duke folur pak në vija më të përgjithshme tashmë, Fatos, do doja mendimin tuaj për jetën, në përgjithësi jetën artistike të Tiranës, sa ju përmbush? Që mendim keni, si e shihni? Ma, unë e thashtë dhe pak më përpara, jeta e Tiranës ka prirje alternative. Përsa i përket muzikës dhe nuk afrohet shumë, është një përgjindje shumë e vogël ke muzika klasike, me cilën në lodhë qoftë publiciteti. Unë jam i knaqër që kemi pasur shpesher median të interesuar dhe nga ka ndimur në këtë pikpamje për të qënë pjesë e publicitetit. Por është shumë e vështirë, por kjo vështërsi ka të bëj me një të rreqje të vëmendjes tonë, që ndoshta nuk kemi në linja të dhura, nuk kemi shumë bashkohorë, dhe mendoj që duhet të muzika të filloj të ndryshoj destinacion, të jetë më afër këtyre të paktën të rinjve, të cilët kërkojnë një alternativë tjetër muzikore. Sepse të gjithë kanë informacion se që ndodhë në botë. Dhe ne duhet të fillojmë të ndryshojmë. E sigurisht që kemi filluar të ndryshojmë, kemi kohë. Mirë po, kjo kërkon një investim të madhë. Duhet ende. Duhet ende për të bërë. Do të ndjekim tash më tre foto së bashku, të cilat ju i keni përzgjedhur, edhe do t'i komentojmë. Shkojmë të parën. Çfarë ju sjellë në mend kjo foto, cilën ju vetë na e keni sjellë? Ky është koncerti i fundit që kam pasur në Tiranë. Ku ndodheni në? Në Tulla Center. Është një ambient ndryshe që kërkojmë, që atë para, që folëm më përpara. Menduam që muzika klasike dhe këngë bashkohore të shkojnë në ambient tjetër, jashtë këtyre sallave. Dhe të kemi një spektator tjetër, dhe ishte vërtet... Duke shumë bukur, në fakt. Kishim një spektator të ri, një spektator i cili ishte modern, në fakt. Por duhet ndalim pak se ç'ishte kjo vepër që u luajt. Kjo ishte një vepër që quhet Rapsodia e Hapsirës Lirë. Ishte një komande nga Instituti Goethe që ma propozoi për ta shkruajtur këtë vepër. Dhe e bëm dhe CD këtë vepër, dhe partiturën e botuam. Dhe angazhimi i artistëve ishte i jashtëzakonshëm dhe u ndjen shumë mirë. Do të thënë, një punë dhe një projekt i tillë na bëri që të kemi një realizim shumë të mirë nga të gjitha anët. Dhe pse jo një lloj reflektimi për të vazhduar dhe për të bërë projekte të tilla? Po, për të guxuar me. Për të qenë në mesin dhe t'i ftojmë ata, t'i ftojmë në auditorin tonë. Kjo është foto e dytë. Kjo është familja.
në fakt mund ngon babai këtu. Po ky është një koncert që kemi bërë në Francë dhe na kërkuan një foto dhe e bëm këtë foto. Aty është Klodi me violin, është Valini, Bruno me fisharmonik, Eliesa me korno, unë dhe bateristi është Emiliano. Shumë bukur në këtë foto, kjo foto ka një lloj pozitiviteti edhe një lloj... Kemi pasur një koncert shumë bukur në Francë. Harmonie, shumë bukur. Shkoj me foton e tretë. Ja dhe një kujtim familjar i bukur. Këtu? Ky është Valini, djali. Ky është djali gjatë interpretimi me violin? Po. Çfarë do me thënë ka kjo foto për ju? Po... Djali e kam të mirë. Në fakt, kjo foto përbën dhe një kontradikt që kam me djalin. Në fakt, djali duket pak më modern, unë jam më klasik. Dhe këtu fillon kontradikt. Ai është pjesë e muzikës alternative. Ka ndërtuar një formacion ti, basi erdi nga Vienna, se ka studiuar 6 vjet në Vienë. Dhe ndërtoj këtë formacion me një muzikë alternative midis swingut dhe gypsy jazz. Dhe ka investuar aty, ka investuar shumë mirë, janë të kërkuar nga të gjithë, bëjnë aktivitete, kanë projekte. Por ku qëndron kontradita në këtë pikë? Kontradita qëndron në atë që unë jam më klasik dhe donja që ai të ishte e pjesë e muzikës klasike. Qartë. Kjo është nuk është kontradit e vogël. Vazhdon gjatë kjo me thjush? Ta një dhe kemi pranuar. Po, sigurisht. Por është pjesë e kontraditës. Sigurisht. Por, kam përshtypjen edhe djali nuk e ka bërë më kot këtë zgjedhje pas tërë ato vite studimesh. Ai ka mbase ka një lloj nuhatje të asaj që u that Klim pak më parë. Jo, ka një edukim shkollor. Vienezët janë shumë me pak fjalë dhe dinë se çfarë bëjnë, punojnë me tru shumë, domethënë ne jemi më shumë pasionat. Në vërtetë. Më emocionat. Dhe ai tha kur erdhi këtu, po lodheni shumë me muzikën klasike. Alternativa është më e rëndësishme. Kështu që kjo kontradiktë me Sasha do vazhdoj deri në fund. Mirë, Fatos, kemi ardhur në një moment interesant të bisedës që unë e bëj me çdo të ftuar, është një lojë. Po. Që sigurisht nuk duhet marrë edhe shumë seriozisht në sensin merret, por me pak nota humori brenda apo edhe mund të bëjmë një batutë, pasi këtu ka disa personazhe që edhe nëse themi një fjalë qoftë mirë qoftë keqe për ta, nuk është se do ta marrin për keq. Bëj shaka sepse në këtë rast nuk është se do themi fjalë për këto personazhe këtu, por unë do të lexojmë në personazhet dhe do doja nga ju që të më jepni të emrin e një instrumenti që mund të rrinte këtij personazhe. Interesant. Për shembull, Enkel Demi, figura e Enkel Demit si personazh, çfarë mund të luante? Çfarë instrumenti mund të luante? Ja, Enkel Demin, i kemi dhe me pamje për na frymëzuar. Po. Enkel Demi mund të ishte trompist. Me trompë Enkelit. Po. Ja, pas kanë gjetur dhe foton. Shkojmë me personazhin e dytë. Rudina Xhunga. Po, Rudina. Ja dhe Rudina. Si e shë Rudina, në qëfar mund të luante? Nga mjekra që ka, mund të luaj klarinet shumë mirë. Vërtet? Po. Se ka të bëj fizionomia po. Për instrument, për klarinet në të rastë? Po. Ja, zbuluan dhe diçka. Nuk e didim. Rudina një klarinetiste. Ka shumë femra në botë që luajnë klarinet. Në fakt... Ne në Shqipëri nuk kemi, nuk kemi shumë, po e vërtet. Jashtë ka shumë. Roza Anagnosti, aktoria e madhe Roza Anagnosti. Roza me atë brishtësinë dhe urtësinë e saj, çfarë mund të luante? Ajo do ishte një pianiste shumë. Në fakt, edhe unë atë po mendoja, nuk e di pse e shoh Rozën në piano.
Zakonisht aktoreve i shkon piano. Po. Shkoj me Sajmir Kodrën, o, shumë interesante. Digjoj një nga qunat, nga kameramanët, që thot bateri. Apo se a futa kod? Mund t'luaj për shumë Sajmirin bateri? Êshtë pak shu si që mëndur, pak si... Ndo është edhe kitarë. Kitarë. Kitarë basë, për shumë. Kitarë basë. Ja, ja, gjithëm instrumentin edhe Sajmirit. Shkoj me... Cili është personazhi i radhës? Agim Doçi. Po. Pas ka dalë dhe me këtë shikimin therës Agim Doçi në këtë foto. Agim Doçi mund t'ishte flautist. Flautist? Po. Po, pse jo. E bëm një mini orkestër. I gitarë. Qëfar vekle mund të luan të igle? Shumë fështirë është. Dhe më thënë nga që... A që imaginohet vetëm e topi në fushë? Në fakt, futbolistët janë dhe tip artista, shumë përgjësi dhe... Po mund të ishte një trombonist. Ndoshtë. Trombonist. Që të bëri për shumë? Kornist. Kornist. Mirë, kemi emrin e fundit. Ke instrumentat e frymës tunë që mund tjetë. Po, frymës në base edhe nga fuqia fizike? Po, edhe nga konstrukti. A, një emër shumë interesant për t'i gjetur një instrument, Spartak Njela. Spartak Njela. A, qëfar mund të... Luante, zotin Gjela. Spartaku mund t'i bi pjatave. Pjatave? E ti kush janë pjatave. Mirë, kjo ishte përmbyllje shumë dinjitoze për gjetjen e instrumentave, edhe zotin Gjela që i bi pjatave dhe e mbyllëm. Fatos, t'falenderoj shumë për këtë intervist, shumë t'këndshme që patëm së bashku, edhe për gjithë informacionet edhe gjithë gjë që na dhatë mua dhe publikut shqiptar, për personalin, po dhe për publikun shqiptar. Vëgëturuar shumë suksese vërtet, ty edhe familjes tuaj që janë një krenari shumë e madhe për muzikën shqiptare. Tu do të ndajemi bashkë, por të dashur miq, vazhdoni që ndroni me ne, pasi kam dhe një të tuar tjetër shumë interesante.